mo. Po se për qa je? A mos e kështu bëni ju pleq pleq, po. Natën bashkë flini. O, zoti, ma, pa na jena pleq, mi gosi me Qa do të thotë se jeni pleq mi? Nuk fle me burrin ti? Veç e ve, unë kam 20 vjetë jem dami. 23 ri. Gjë se kush Më fal, a mund ta bëj një pyetje? Pse ndahesh nga burri? Po, i marrë me fëmijët, i rritë fëmijët. Edhe, edhe, ta marrin të tjerat, moj. Ta marrin tjerë, po ta marrin me. Po si ta marrin me? Që duhen më më dhe? Që duhen të për groshtë, vokë, groshtë qarë. Të dy bashkë. Të dëgjon. Ngrohtë. Nuk të dëgjon. Jo. Që du për jo kom dhonë vetë në le të morin. Jo, jo, do flini bashkë. Po, po, që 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 vetë flemë bashkë. Mami dhe babi bashkë flemë për zotin. Jo, absolutisht, nuk jam, jam kundër këtyre gjërave. Po ti pse qesh më? Jo, dhe unë dakord jam me ty. Ashtu mendoj dhe unë. Të rrimë bashkë. Po, tjetër që po. Jo, po s'e kuptoj këtë pse të ndaheni. Po kjo më. Të bezis burri ty? Ne rritë fëmijët, që i du më? Ore, ç'lidhje ka fëmija, i bere fëmijët, fëmijët kanë ikur për jetën e tyre. Burrin pa hongër, pa pi. Nuk është pa la, pa shla. Jo, nuk është ajo. Po flini bashkë, po qafohuni. E, qysh ja unë. Mendoj ti. Ti e ke faj. Jo, unë s'e kam. Ti e ke faj. Për zotin jo. Nuk gjanë, nuk gjanë. Nuk...